Kemi edhe një herë me zhvillimet e fundit në lindjen e mesme, por atë se çfarë mendon dhe do të vendosë Shtetet e Bashkuara të Amerikës se si do të zhvillojnë ngjarjet më tej apo jo, Ardi? Do të lidhemi me Klementina Cenkollarin, e cila është në Washington DC, kolegja e zërit të Amerikës. Klementina, të përshëndesim, duam të dim se cilat janë reagimet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës pas reagimeve të Iranit. Monika dhe Ardi, Shtetet e Bashkuara janë shprehur mbështetje të Izraelit dhe të drejtës së tij për të hakmarrë ndaj sulmeve iraniane, por një herë është kanë bërthirje për vetëpërmbajtje dhe për përgjigje proporcionale. Presidenti Joe Biden ka deklaruar se nuk do të mbështeste një sulm izraelit ndaj objekteve bërthamore të Iranit, por ka lënë të hapur mundësinë e përkrahjes së sulmeve ndaj burimeve të naftës së Iranit. Nga ana tjetër, shtëpia e Bardhë po ashtu ka paralajmëruar se do të shtojë sanksionet ndaj Teheranit. Sanksionet që aktualisht janë në fuqi ndalojnë pothuajse çdo marrëdhënie tregtare me Iranin, kanë bllokuar asetet qeveritare të Iranit në SBA dhe po ashtu këto sanksione ndalojnë shitjen e armëve amerikane. Duhet thënë gjithashtu se zyrtarët amerikan kanë njoftuar se janë në komunikim të vazhdueshëm me palën izraelite, të cilët thonë nga ana e tyre se po shqyrtojnë alternativa se si do të reagojnë pas sulmeve. Megjithatë, përshkallëzimi i tensioneve ka arritur frikën e një konflikti më të gjerë dhe po ashtu ka shtuar pasigurinë se do të tërheqë SBA-t direkt në luftë, veçanërisht nëse goditen zonat e influencës amerikane në rajon. SBA-t janë tashmë të përfshira vetëm në operacionet për interceptimin e raketave iraniane që synojnë godasin Izraelin, por mbetet e paqartë nëse presidenti Joe Biden do të përdor aftësitë e tij ushtarake amerikane aftësit ushtarake amerikane për të goditur drejt për drejt Iranin. Ndërkohë duhet thënë se Pentagoni aktualisht ka njoftuar një rritje të pranisë ushtarake në rajon dhe numri total i forcave amerikane atje është 23.000.